A përkthehen ata sa duhet jashtë kufive dhe a dalin jashtë kornizave të një vendi të vogël si Shqipëria, autorët tan? Si mund të jemi ne përballë kulturave të tjera, në një kohë kur shumë autor modern i njohëm vetëm pas viteve 90? Kjo është një nga pyetjet që shtrohet gjithnjë, kur flasim për letërsinë shqipe në raport me globalizmin, një temë e cila ka ulur bashkë shkrimtar botues e studiues në takimin e radhës së panajirit të librit. Kamia në Prishtinë është botuar në 61-in, në Tiranë në 91-in, Dostojevski në Prishtinë në 69-ën, në Tiranë në 94-ën, Kafka në 72-in Prishtinë, në 97-ën në Tiranë, Quasimodo 79-ën Prishtinë 2001-in, UNESCO 79-ën në Prishtinë, në 98-ën në Tiranë. Sigurisht ky është një element që prek lexuesin, një lexues i familiarizuar herët me disa teknika dhe me disa element poetikash, i pret më natyrshëm sprovat e reja modernes që do t'i vinë në letërsinë e vet, në gjuhën e vet, brenda sistemit letrar. Endon se librat e përkthyer kanë qenë përthuajse një dekadë, më të pakt se ato që botohen nga autorët shqiptar, sërish kanë qenë ato që blieshin më shumë. Janë shumë institucione në Europë që mbështesin përkthimin dhe botimin nga gjuhët e tyre në gjuhë të tjera. Kështu në Shqipëri shohim një hartë të themi shumë të gjerë, shumë të pasur të letërsive nga Suedia, nga Finlanda, nga Danimarka, e nga gjithë të vëndet, qofë në Beri, qofë në Jugë, deri në Portugali, në Spanjë, pose po, e kështu me radhë, të cilat ndikojnë pa dyshim. Dhe unë kam përshtypjen që edhe ndikimi i këtyre letërsive në letërsinë e re që më botohet të kam përshtypjen që ndihen në gjitha pikpam dhe unë e quaj një faktor shumë të rëndësishëm këtë gjë. E me gjitha të paragjykimi për autorët shqiptar mbetet ende një sprovë që këta të fundit duhet ta kalojnë në munges të kritikës. Është një gjë për të shënuar.